Përshëndetje dhe mirë se vini. Sot do të zhytemi në një nga ngjarjet më të thella, më misterioze dhe më të mrekullueshme të traditës islame, udhëtimin e natës dhe ngjitjen qiellore të profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Kjo është pra historia e Isras dhe Miraxhit. Imagjinojeni pak, një udhëtim që thyen çdo ligj të fizikës që njohim. Një udhëtim që ndodh brenda një nate, por që përshkon distanca të paimagjinueshme dhe arrin në fund deri në praninë e vetë krijuesit. E po, pikërisht ky është thelbi i kësaj historie të jashtëzakonshme. Për të kuptuar më të vërtet peshën e këtij udhëtimi, duhet të kthehemi pak pas në kohë. Kjo mrekulli, duhet ta dini, nuk ndodhi në një kohë triumfi, përkundrazi, ndodhi në një nga periudhat më të vështira të jetës së profetit, e cila njihet si viti i pikëllimit. Mendojeni pak, brenda një viti të vetëm, profeti humbi 2 nga mbështetjet më të mëdha të jetës së tij. Së pari, gruan e tij besnike dhe i tharen e parë Hatiçën, dhe pastaj xhaxhain e tij mbrojtës, Ebu Talibin. Pa mbrojtjen e tyre, persekutimi nga paganët e Mekës u bë thjesht brutal, i padurueshëm, dhe pikërisht në këtë moment të errësire, kur gjithçka dukej e humbur, erdhi një ngushëllim dhe një nderim i drejt për drejt nga qielli. Udhëtimi fillon me fazën e parë, një lëvizje e mrekullueshme këtu në tokë që lidhi 2 qytete teje të shenjta. Kjo pjesë e parë njihet si Isra. Siç e thotë edhe vetë emri, fjala Isra në arabisht do të thotë udhëtim nate. Ky term përshkruan tamam këtë, segmentin e parë të mrekullisë, një udhëtim i jashtëzakonshëm nga xhamia e shenjtë në Mekë drejt xhamisë së largët Al-Aqsa në Jeruzalem. Pra, le ta zbërthejmë pak. Gjithçka filloi në Mekë, në Mesjid el Haram. Mjeti i udhëtimit, diçka e paparë ndonjëherë. Buraku, një krijesë qiellore që thuhet se lëvizte me shpejtësinë e shikimit. Por, momenti kulminant i kësaj faze ndodhi në Jerusalem. Atje, në një akt me një simbolik të jashtëzakonshme, profeti Muhammed udhëhoqi në namaz të gjithë profetët që kishin ardhur para tij, Ademin, Abrahamin, Musain, Isain. Ky ishte një sinjal i qartë i universalitetit dhe përmbylljes së mesazhit të tij. Dhe nëse menduat se udhëtimi toksor ishte i pabesueshëm, prisni të dëgjoni për fazën tjetër. Pasi përfundoi misionin në tokë, filloi ngjitja vertikale përmes sferave qiellore. Kjo njihet si Miraxhi. Dhe fjala Miraxh do të thotë pikërisht kjo, ngjitje ose shkallë. Ky term përshkruan udhëtimin e profetit nga kupolla e shkëmbit në Jeruzalem, lart e më lart, përtej çdo gjëje që ne njohim apo mund të imagjinojmë. Në çdo nivel të qejjeve, ai u prit nga profetët e mëparshëm, duke shkëmbyer përshëndetje me ta. Udhëtimi vazhdoi e vazhdoi, derisa arriti në një vend të quajtur Sidratul Munteha, pema e kufirit të fundit. Dhe këtu ndodh diçka e mahnitshme. Kjo ishte një pikë kaq e lartë në krijim, saqë edhe shoqëruesi i tij, kryengjëlli i fuqishëm Xhibril, u detyrua të ndalonte. Ai nuk mund të vazhdonte më tej. Nga ky moment, profeti vazhdoi i vetëm, për t'u nderuar me diçka që nuk ishte dhënë askujt, asnjë krijesë tjetër, një bisedë drejt për drejt me Zotin, pa asnjë ndërmjetës. Kjo ishte maja absolute e gjithë udhëtimit. E po, nga një përvojë kaq transcendentale, profeti nuk u kthye duar bosh. Ai solli me vete një dhuratë të çmuar, një shtyllë themelore për të gjithë ata që do ta pasonin. Fillimisht, urdhri hyjnor ishte për 50 namaze ose falje të përditshme. Po, 50. Një detyrim vërtet i madh që pasqyronte rëndësinë absolute të këtij akti adhurimi. Por gjatë kthimit, ai takoi sërish profetin Musa. Dhe Musa, me urtësinë që i dha përvoja me popullin e tij, i ofroi një këshill tejet praktike. Kthehu dhe kërkoj Zotit një lehtësim. 50 namaze, i tha ai, do të jenë një barë shumë e rëndë për njerëzit. Dhe kështu, pas disa kërkesave të përsëritura, nga mëshira e pafundë e Zotit, numri u reduktua në 5 namaze të detyrueshme në ditë. Edhe këtu qëndron një nga bukuritë më të mëdha të kësaj historie. Edhe pse detyrimi u zvogëlua në 5, Allahu premtoi se shpërblimi për to do të mbetej sa ai i 50 namazeve. Pra, një lehtësim në veprim, por një vlerë e plot në shpërblim. Dhe duhet theksuar se gjithë kjo ngjarje nuk është thjesht një tregim gojor. Ajo është e shenjtëruar dhe e përjetësuar në vetë Kuranin në ajetin e parë të sures që mban emrin El Isra.
udhëtimi i natës, duke konfirmuar kështu pa asnjë dyshim origjinën e saj hyjnore. Mirë, pra, për te i mrekullisë së saj, çfarë mësojmë ne sot nga kjo ngjarje kaq e madhe? Le të kalojmë te mesazhet kryesore që na lë pas. Së pari, epërsia absolute e namazit. Fakti që urdhërua direkt në praninë e Zotit atje lart në qiej, i jep atij një status krejt unik. Prandaj thuhet se ai është miraxhi i besimtarit, ngjitja jon personale shpirtërore. Së dyti, kemi provën e besimit. Kur profeti e tregoi këtë histori, shumë dyshuan, por shoku i tij i ngushtë Ebu Bekri e besoi pa asnjë hezitim, duke fituar përgjithmonë titullin e Sidik, i drejti, ai që beson pa kushte. Dhe së fundmi, ky udhtim vulosi përgjithmonë lidhjen e shenjtë dhe të pandashme mes Mekës dhe Gjeruzalemit në zemrën e Islamit. Dhe kjo na lë me një pyetje të thellë për të reflektuar. Nëse namazi është ngjitja shpirtërore e besimtarit, atëherë si mund të përjetohet një miraxh personal në ditët e sotme? Si mund të arrihet afrimi me Krijuesin përmes këtij akti kaq të fuqishëm adhurimi, një dhuratë që erdhi direkt nga qejit?